Vrei să punem mamasti. Nu, mai merg pe mine vogel. Ni na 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 more bir. Ni nu la cupton? Ce cutorite de beti masi ce am bărcat politican tantă. Mă dai fare am bărbiles. Merge pa caș. Popa. E ce do să oște? Să se cuptove? Ja. Po shkanga, kanga. Na shkanga, ni shkanga. Popa kanga. Atëherë, vëllezrit Leshi. Rritu birë si fili zë plepi Rritu banoti burë shteti Me ti pare deputeti Aje fjale në shqipë si në gjala Bashë si në në dhe si sala Si që dreske ndërgji nushi Rritu birësi dhe do në plaka Elegansi hajda raga Shtë dridhet toka Si kur je di paloka Në nderosi të donë fisi Me kultur si ndre legisi Su banko që kanori Banë si burat e kuvendit Biri fort kara dëzenit Banë si burat e kuvendit Biri fort kara dëzenit Muzika